Dzień dobry. Chcę z potrasą mamoń. Skapa sfaje de Eva. Është një stoj sigur i dashurim të mjapi telefonin në dorë dhe thot Megi hap gjdo aplikacion përveç WhatsAppit. Sigurisht që do hap WhatsAppin, do më thënë, aty është krimbi. Po, burra kryzoj me Evën, po të shfaj ka Eva në funditës. Jo, po më falë që mora situatën në kontrol. Më falë që i dhash drejtim jetës të nda Adam, kur deri pak orë më parë jam shumë i sigur që ke qenë duke luajtur me qingjat në oborë. Do e mos, do thonë, pastaj grave nuk i mbyllet goja, sepse mendojnë, ndërsa burrat nuk e bëjnë, ama i dorëzohen të undimit. Këtë bëri molla. Po, humbet pafajësia, hapen sytë, lartësohet mëkati, pastaj futet Olsa Muhameti dhe bëhet autore e përputhen. Olsa do thjesht që të riprodhoheni, okej? Okay? Nuk është shumë e thjesht, ndonjëherë ka presion, por si sot mami im, mu ka jeti nga la pa martuar. Përputhen është mu ka jeti. Merkatoja televizive është shumë e çuditshme ndonjëherë dhe pa parashikueshme, prandaj kur më është bërë oferta për të prezantuar përputhen, më duhet të bëja një hulumtim shumë të fortë në rreth gjithë sezoneve të kaluara. Kam parë disa video që konsiderohen edhe videot më pikante për gjatë gjithë sezoneve dhe madje kam sill disa prej tyre për t'i komentuar sot në studio. Kështu që nëse do më ndihmoj regjia me shembullin numër 1. Do ta kemi ditën e hënë patjetër që të keni të dy kohën e mjaftueshme për të folur për këtë gjë. Ditën e hënë flasim. Okej. Kemi anën e parë që është dukesha e flokëve të pjastruara, që gjuan me shuplak Fationin, kontin e kasharit dhe karrigës rrotulluese. Më duhet të them që këta të dy e kanë bërë të parët. Vërtet nuk ka çmim që mund të fitohet ose të blihet për të zëvendësuar atë që këta të dy kanë bërë. Mendoj që janë të parët dhe pik. Ju lutem regjia shembullin e dytë. Duke qenë se femrat din dashurojnë më shumë se meshkujt, kështu mendon. Po. Edhe në fakt doja të gjuaj dikë me këtë sigjetë. Ja, këtë do gjuash. Por doni gati çuna. Ai e di shumë mirë, nuk është se të vrasë, a kupton? Por thjesht çau. Nuk ma heq askush nga mendja që ky material është perfekt për një reklam detergjent. Është një vajzë bjonde e veshur me latex në një televizion kombëtar që lë një gjurmë në bluzën e shënjestrës së saj. Është reklama perfekte. Nuk po diskutoj fare pastaj që teknika e saj për të joshur shënjestrën ka funksionuar. E veshur si një kupid dhe kjo nuk duhet nënvlerësuar. Prandaj regjia, ju lutem më ndihmoni me materialin tjetër. Më mujo një herë. Se më vjen turp nga vetja që kam dalë në takim me ty. Vjen turp nga vetja që kam shaktu për ty. A kupton? M'fal, ju i keni hequr këta të dy? Po pse i keni hequr? Qa bëhet në përputhe nuk e di, është trajnim ky, që gjithë konkurentët që vinë këtu duhet të ftohen tek eventi i xhubletës nga presidenti? Po kjo pra është përputhen, a i gënjen që s'është i lidhur, kur fakt është i lidhur. Ju lutem shembulli tjetër. Nëse ti unë bën këngë sajt, e lë fare misionin, nuk më intereson. Okej, okay, një motiv për me lanë misionin. Unë e pak, Antonella, unë e Diana, unë e pak, ju lutem. Më duhet të them që nuk e kam pranuar asnjëherë potencialin e këtij trinomi deri në momentin që janë vendosur në pozicionin e moderatorës së përputhen. Janë fantastik. Dhe nëse e keni humbur, gjë që dyshoj që jo, me Vlanin nuk i bëri një këngë Antonelës. Pra ju do mendoni që ai vazhdon të jetë lumturisht i lidhur me Ledianën. Jo, ai është kthyer sërish në përputhen sezonin e ardhshëm. Ju lutem shembullin tjetër. Momenti do të na vinte kjo përputhje që gjithsesi e shpresonim shumë. Është moment shumë i bukur, emocionus. Faleminderit. Faleminderit. Është moment shumë i bukur, emocionus, Bora, dhe... Pikërisht, faleminderit. Unë personalisht nuk e di sa llokume mund të kem ngrënë dhe kush e di sa të tjerë, siç është në rastin e Antit dhe të Teas. Të gjithë fejohen, të gjithë. Okej, okay, një pjesë e mirë, fejohen me një Tea, por në fund kanë një Melisa në speed dial. Këto gjëra nuk duhen ignoruar. Unë jam Megi Pojani, meteorologe dhe ky sezon i 5 i përputhen parashikohet të ketë shumë trazira. Të lutem Giulio, mund të masësh pak skaletën? Mirëmbrëma dhe një herë dhe mirë se erdhët në përputhen. I rikthehemi një prezantimi zyrtar. Përputhen është padyshim një nga programet
më të ndjekura të dashurisë dhe jo vetëm. Në fakt, në sezonin e tij të 5, përputhja numëron plot 1 miliard klikime në YouTube. Është padyshim thyerje e çdo rekordi shikueshmërie në televizionet kombëtare. Më duhet të them që duke parë strukturën dhe kandidatët e këtij viti, po, unë i kam parë, përputhja këtë vit do të jetë pa diskutim në agjendën tuaj ditore në orën 18:15 në Top Channel dhe në orën 19:30 në YouTube, direkt pas përfundimit të emisionit. Mendoj që unë kam ezauruar gjithë minutazhin tim vetëm në sken. Dua të ftoj tani partneren time në krim, në fakt i bëj një thirrje dëshpëruese të vi në këtë sken dhe të ulet në koltukun ku ajo vjen për sezonin e dytë si opinioniste. Këtë herë më zyrtare se kur, Neda Balluko. Neda! Megi. Si je, sa e bukur je bërë. Faleminderit, faleminderit. Ndërkohë që tek ty nuk pranon të iki vera, unë jam bërë gati për sezonin e vjeshtës për puthen. Ne ta tutem shumë vap. Dëgjoj. Edhe unë parashikoj që them përputhja do jetë shumë vap. Shpresoj. Ti paralajmërove në fakt trazira, po unë kam mëshirën që trazirën e parë e ke bërë ti me ato mollën e promos. Do na thuash pak si ka mundësi që skandalizove të madhe dhe të vogël me ato mollën e përputhe. Ti nuk e faj Neda se ti ke qenë në studio, po kur të mbaroj emisioni do ta hapësh në 19:30 në YouTube dhe ke për të parë intron përpara se të fillonte programi, që të gjithë njerëzit tani e kanë parë në ekran. Ajo ta shpjegoj gjithçka. Po si je? Si ndihesh në këtë aventurë të re? Siç më shikon, është jam gati për këtë rrugtim të ri. Të uroj shumë suksese dhe na pritesim para gjithëve. Edhe unë ty. Të ftoj të ulesh bashkë me bastonin tim. Po këtë besoj do e përdorosh për mua, apo jo? Jo, për ty jo. Nëse sillesh mirë Neda, po kam dëgjuar që je menaxhueshme. Neda, dua të pyes njëherë si ka qenë kjo verë për ty, pas një sezoni shumë të ngjeshur me përputhen. Madje që ta dini, Neda ka qenë një nga personat e parë që kur ka dalë lajmi që unë do isha moderatorja e re e përputhen, më ka dhënë këshilla, që më shumë se këshilla, më duken si një lajmërim që Megi mbasi avrapit, se ky program do shumë këllqe. Unë jam gati. Jo, edhe unë nuk e vë dyshim që ti ke këllqet e mjaftueshme, unë ta thash edhe atë ditë në mesazh. Sa herë që kemi bërë mbledhjet paraprake përpara se emisioni të nis, por edhe këtu në studio, përputhen është një shkollë. Unë besoj që e falenderoj dhe publikun, edhe stafin që vitin e parë të klasës së përputhen e kalova me sukses. Kështu që mezi po pres të shoh çfarë na rezervon ky vit i dytë. Vera ime ka qenë intensive, po nga fëmijët dhe adoleshentët dhe të rinj që patëm sezonin e parë, u mora një cik me ata që kam bërë veç, shpresoj që këtë sezon të kem zbuluar planifikimi familjar dhe mos bëjmë surprizat e atila, kështu që mezi po pres. Shumë mirë, ke zbuluar konkurentët që do t'jenë pjesë e përputhen këtë vit? Po mundoja sa të shikoja një cik shu të kapja diçka pas perteve, po jo, ishin të blinduar, nuk munda do të shoh asgjë. Qarë pritshmëri shke? Pritshmërin rrath parë, unë e kam thënë dhe eri them, shpresoj shumë që të bëjmë një spektakl bukur për njerëzit që na ndjekin për vitin e 5. Është viti i 5 që përputhen është fenomen, sikurse ka fjalën dhe sikurse është cilësuar. Dhe shpresoj shumë në dashuri. Dashuria është e vështirë për t'u gjetur, por jo e pamundur. Por dashuri, po edhe pasion, edhe flirte, nuk na shqetësojnë. Tani me ardhjen tënde do jonizohet një çik studio dhe një çik historia. Jo, unë shpresoj vërtet që të ketë. Unë mendoj që shqiptarët kanë nevojë të shikojnë dhe romancë. Do unë këtë gjë shpresoj që ne ta kemi në përputhen. Ndërkohë për gjithë ju që na ndiqni, dua të shpjegoj pak gjithë situatën rreth nesh. Janë 5 karrige bosh, o zot sa e çuditshme më duket vetja me këtë kallamin në dorë. Do na duhet dhe pastaj, prandaj jam duke mbajtur akoma. Kemi 5 karrige bosh në të majtën time dhe shumë të tjera përballë tyre. Për 3 vite në përputhen vajzat kanë zgjedhur djemt në takime për jashtim të vitit të shkuar, kur djemt vendosën në pozicionin për zgjedhës. Megjithatë, nga dinamikat e ngjarjeve dhe siç thuhet vërdall, vajzat dukshëm dominonin, prandaj ne këtë vit menduam që do të ishte e nevojshme të rikthenim formulën e vjetër. Pra në sezonin e 5 të përputhen, vajzat do të zgjedhin sërish djemt. Neda, ti do doje ta kishe zgjedhur apo të zgjidhte burri jot? Po besoj ta kisha zgjedhur. Ta kisha zgjedhur se është një çik personale, po sigurisht që doja ta kisha zgjedhur dhe jam shumë e lumtur që këtë vit zgjedhin vajzat. Mendoj që çunat në kushte që zgjedhin bëhen pak të padurueshëm dhe bëhen pak më streca. Kështu që është mirë që këtë vit të jenë gocat ato që ecin më mash të parë. Okej.
ndërkohë siç ju e dini, përputhen është në funksion të gjitha atyre që duan të gjejnë dashurinë e vërtetë. Gjithashtu e provojnë emocionet e papërshkrueshme të kësaj studioje që vetëm kjo mund t'i ofrojë. Ajo që ne do të bëjmë tani është të ftojmë në studio konkurrenten ton të parë dhe gradualisht do të zbulojmë edhe konkurrentët e tjerë. Ju e dini se si ndodh në fillim të një sezoni në përputhen, kur gjithçka zbulohet gradualisht. Vajza që do të vi tani do të ketë të mbuluar një shis, por do mund të shfrytëzoj maksimalisht të gjitha shisat e tjera. Kjo na jep dhe ne mundësinë që ta zbulojmë pak nga pak identitetin e saj. Vjen në studio Gabriela. Gabriela, me dje se jam. Okej, okay, zërin e gjuam. Po, si ndihesh që je? Ku je njerëse? Nuk e di nga më vjen zëri këtë. Si ndihesh që je në studion e përputhen? Një miks emocionash, nuk mund ta shpjegoj. Dhe me sy të mbyllur. Dhe me sy të mbyllur për më tepër. Kjo t'i heq emocionet apo t'i shton? Kjo më shton më shumë se jam kurioze çfarë më pret. Kjo ja shton më shumë se është kurioze çfarë e pret. Ne da, si të duket, Gabriela, duke parë kështu me sy mbyllur. Gabriela mbase nuk e di çfarë e pret, por unë di çfarë e pret atë djali që mbase Gabriela mund të përputhet, nuk do ta mbaj dot me copa për fustane. Se Gabriela është shumë e gjatë, një vajzë shumë e gjatë, duket që është dhe voluminoze. Për më tepër. Do kem shumë punë me ty këtë sezon, me Gjeco. O, Ineda, mos më thuaj që ti del publikisti feministe. Kështu që shumë shumë e bukur, duke shumë interesante. Tani të shohim çfarë do të sjell plus këtij sezoni. Gabriela, pa. Ti nuk e di akoma, por fakti që ti ke ardhur me sy mbyllur në studio është sepse ne tani do të sjellim përballë teje 3 djem, që do të jenë gjithashtu me sytë mbyllur. Ajo që ti duhet të bësh është ti të komunikosh me secilin prej tyre, me të gjitha shisat e tua të tjera përveç syve, pra shfrytëzoj, mund ta prekësh, ta nuhatësh, gjithçka që ti e vlerëson si të rëndësishme kur njeh një djalë për herë të parë. Dhe ti, po në pozicionin që je, pra sy mbyllur azi, do të bësh zgjedhjen tënde, duke i hequr kështu vetes të drejtën për të dalë në takim me dy djemë të tjerë për një kohë të papërcaktuar. Dua më njëherë të kaloj tek skeda e konkurrentit të parë. Aurel Meçani, mosha 31 vjet, shenja horoskopit demi, profesioni sipërmarrës. I martuar më parë, po, martesë fiktive, romantik, po të jeton të Shakespeare-i, do isha pjesë e librave të ti. Për dashurin do ndalja kohën. Më fal, ju lidhet ju kjo martesë fiktive dhe po të jeton të Shakespeare-i, do isha pjesë e librave të ti? S'më duket aq romantike. Edhe Shakespeare-i ka bërë kështu budalloqe me letrat, për të marr atë të anglezve. Për dashurin do ndalja kohën. Tek një vajzë pëlqej pavarësinë dhe përkushtimin ndaj prindërve, numri i fëmijëve që dëshiroj të kem është 4, Gabriela. Me parave të dashurisë, unë zgjedh dashurin, ajo më mungon për momentin. Personazhi shqiptar publik i preferuar, Blendi Fevziu, sikur Aurelit më shite me këtë shkop tani, do dashuroj me mua. Numri i partnerve që kam pasur në jetë, lidhje e vërtet, vetëm një. Numri i këmbës, 42. Ftojmë në studio, Aurelit. Aureli, një tjetër zemër e vetmuar që i bashkohet studios së përputhen. Alamet djali, Gabriela, më beso, një super gjetje për ty. Ulu Aurel, mos ki frikë. Jo, jo. Mirë se erdhe zyrtarisht në studion e përputhen. Si ndihesh për të hyrje të ndë pak të pazakont me sytë mbyllur? Është, nuk e di, s'ka fjalë ta përshkruaj. Gjithmonë kur janë eksperienca të para në jetë, gjithmonë nuk i gjen kur fjalët i përshkruash, po ndihem mirë. Ndihem komod, ndihem rehat, e faleminderit. Aureli ka lënë Spanjën për përputhen. Pse ka ardhur ky vendim nga ty? Ishte një mundësi në radhë të parë të vija të jetoja në vendin tim. Kam shumë vite i larguar, ndija mungesën e vendit tim, familjes. Ishte një eksperiencë e bukur dhe një mundësi shumë e bukur dhe pse jo ta ndërtoj jetën këtu dhe me një vajzë shqiptare. Mm-hmm. Dhe ishte një nga mundësitë më të mira që mund të më vinte ndonjëherë. Mm-hmm. Ne datë si do të duket Aureli? Unë më fakt, skeda e Aurelit më bëri pak kureshtare mbi diçka që kishte thënë. Pra, një nga kërkesat që ai kishte për vajzat ishte që të silleshe mirë dhe të ishte ngrohtë me prindrit. E ke fjalën me prindrit e saj apo me prindrit e tu? Po, patjetër me prindrit e saj.
Me prindit e saj. Po. Pra ti mendon që pra ti do një vajzë tradicionale që ka marrëdhënie të ngushtë jo, familjare? Jo, ne da janë themelet dhe bazat e një njeriu. Që janë familja, çdo gjë nis nga familja, sepse nëse ajo sillet me prindrit në një mënyrë dinjitoze, në një mënyrë perfekte, në një mënyrë me dashuri, me vëmendje, me çdo gjë, atëherë normalisht do ta ketë edhe pak vëmendje ndaj meje apo dashuri ndaj meje, se nëse ajo nuk është në rregull në bazat e saj, nuk ka si të jetë në të tjerat. Gabriela, dua një koment nga ty, me aq sa mundet zbulosh për Aurelion vetëm nga zëri. Mirë, duket interesant, por dua ta zbuloj edhe pak më shumë. Dhe ne jemi të padhuruar për të ndjekur takimin e Gabrielës dhe Aurelius, por jo paftuar në studio edhe konkurrentët e tjerë. Të lutem regjia të më ndihmosh me skedën e konkurrentit të radhës. Ledjo Arapaj, mosha 31 vjeç, shenja e dashit, këngëtar, i martuar më parë jo, romantik, pak se një reticencë aty. Për dashurin, s'ka koment, tek një vajzë pëlqej këmbët dhe gjokset. Wow, Ledjo, sa gjokset wow. Dëshiron ti që të ketë kjo vajzë. Numri fëmijëve që dëshiroj të kem është 3, mes parave dhe dashurisë unë zgjedh paran fillimisht. Personazhi shqiptar publik i preferuar Dafina Zeqiri, numri partnerëve që kanë pasur në jetë 10 dhe numri këmbës 44. Ledjo, me këmbën tënde të madhe Ea në studion e përputhen. Pa. No. Duhet të vëllë njërë. Ledjo, si ndihesh? Super. Super? Si duket studio e përputhen kështu me sy të mbyllur? Më e bukur sa me sy të hapur. Okej. Okay. Kjo është një studio magjike, kështu që duhet ta shijojmë përderisa kemi ardhur. Thoj një fjalë të ëmbël Gabrielës, që të komentoj pak nga zëri. Gabriela siç ka emrin, ashtu mund të jetë shumë e ëmbël, ndoshta edhe në pamje, po edhe në shpirt. Angjëllore do të thuash. Patjetër, po çdo femër është angjëllore. Gabriela, je ëngjëll ti? Po, po, kështu nga fytyra, po, brenda. Ti mendon që është ëngjëll, po në fakt i ke sy të mbyllur se Gabriela ka dy brirë. Mm. Neda, si mendon ti për Ledjen? Po, mendoj që është tipikisht djali që me skedën që na tregoi vlersonte vajza karakterin dhe komunikimin. Dhe gjërat e tjera nuk kanë kanë rëndësi. Kështu që me Ledjen e shoh që do kem shumë punkte sezon. Bashkë me mua, do bësh një kurs bashkarisht.